Si pasoj rreshjeve intensive në qarkun e Lezhës, në disa akse rrugore u krijuan vështirësi, konkretisht në aksin Milot-Rrëshen në rrugën e kombit, shpejtësia e automjeteve ishte shumë ulët për shkak të pranisë së dëborës në rrugë dhe stuhisë që vështirësuan lëvizjet. Në këtë segment, por edhe në segmentet e tjera rrugor, nuk është hedhur skorje për shkrirjen e dëborës. Shpejtësia e lëvizjes së automjeteve ishte jo më lart se 30 km/h dhe në këtë aks nuk kanë munguar edhe përplasjet e automjeteve.